kështu jeti i merr të dashurin tjetrës, çfarë ndodhi me Sildës dhe Ursiolës në përputhen? Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Edhe kjo javë tretë ka nisur intensivisht në përputhen, teksa një kërcimi Petros me Ursiolën ka bërë që Ilda të shpërthej dhe ndoshta me të drejtë. Petro dhe Ursiola po kërcenin në momentin që në ekran shfaqej kërcimi i tij me Ildën. Fillimisht Ilda reagoi ashpër ndaj Petros, teksa ky i fundit nuk pranonte që kishte diçka gabim në këtë mes. Pjesë nga debati në studio. Ilda, të paktën të kishe respekt të mos e bëje në takimin ton. Ursiola ka hyrë në zonë të minuar, nuk e di se si do shkojë muhabeti. Për Petron më erdhi keq. Nëse një mashkull do të ishte si puna jote, si do të bëj? Petro, unë do të njihem me vajzat të tjera, si jam i askujt. Ilda, jo në takimin tim, të të vi turp. Respektin tregoja në vend tjetër. Nuk dua që të transmetohet pjesa e tretë e takimit fare. Më pas, Ilda ju drejtua Ursiolës duke i thënë: "Kush je ti? Ti merr të dashurin tjetrës." Ursiola, çfarë po thua moj? Mbaje gojën. Ilda, ajo që bëre ti është gjest i ulët. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.